Jezusi I thirrë rreth vetes të 12 e u dha zotësi e pushtet mbi të gjithë djajtë sille aftësinë të shërojnë sëmundjet. Pastaj I dërgoi të shpallin mbretërinë e hyjë të shërojnë të sëmurit. E u tha: asgjë mos merrni për udhëtim, as shkopi, as trajt, as bukë, as para, e secili të mos ketë me së 2 këmisha. Në atë shtëpi që të hyni aty, rrini deri sa të qëndroni në atë vend. Nëse ndokush nuk do t'ju pranoj, kur të dilni prej atij qyteti, shkoni pluhnin prej këmbëve tuaja si dëshmi kundër atyre. Ata u nisën dhe rendas u të ranë fshatrave duke predikuar ungjillin e duke shëruar gjithkënd. Disa thoshin se je Gjoni Pagzuesi, disa Elia, kurse disa tjerë thonë se u ngjall një ndër profetët e vjetër. Po ju, I pyeti atëherë ata, kush mendoni se jam unë? Përgjigji Pietri, ti je Mesia I hyjit. Atëherë Jezusi I porositi të mos I tregojnë askujt. Jezusi paralajmëron vdekjen e ringjalljen e vet. E vazhdoi: Birit të njeriut I duhet të pesoj shumë për buzin pleq, kryeprift të rinjt dhe skribët të vrasin dhe të tretën ditë të ngjallet. Mandej u drejtua të ngjallet. Nëse ndokush do të vijë pas meje, ta mohoj vetveten, ta marrë kryqin e vet çdo ditë dhe ta më ndjek, sepse kush do ta shpëtoj jetën e vet do ta humbë, ndërsa kush ta humb jetën e vet për shkak tim do ta shpëtoj. E një mend çdo bie do ta kishte njeriu, nëse e fiton mbar botën, por e humb veten ose rënon. Për të vërtet kujt t'i vi turp për mua e për fjalët e mia, për ata do të vi turp edhe Biri të njeriut kur të hyjë në lavdinë e vet, të Atit dhe të engjëjve të shenjtë. Për të vërtet po ju them, disa këtu të pranishëm nuk do të vdesin para se ta shohin mbretërinë e hyjit. Shëndrimi I Jezusit. Kund 8 ditë pas këtyre predikimeve, Jezusi mori me vete Pietrin, Gjonin dhe Jakobin e u ngrit në mal për t'u lutur. Ndërsa po lutej, fytyra I shndrua e për petkat I u bën të bardha e të shëndritshme si vetima. Kur që 2 njerëz po bisedonin me ta, ishin Mojsiu dhe Elia. Ata u dukën në rrethuar me lavdi e bisedonin me ta për kalimin e tij nga kjo jetë që do të bënte së shpejti në Jeruzalem. Pietrin dhe shokët e tij I kishin lodhur shumë, por që qëndruan zgjuar dhe e pan lavdinë e tij dhe ata 2 burra që po qëndronin me ta, dhe ndërsa ata po ndaheshin prej tij, Pietri I tha Jezusit: Mësues, është mirë për ne të qëndrojmë këtu, po I bëjmë 3 tenda, një për ty, një për Mojsiun e një për Elin. Nuk dinte ç'thoshte, ndërsa ky ende po fliste, ra një re dhe I mbuloi me hijen e vet. Kur hyn nën re, nxënësit I kapi frika. Prej res u dëgjua një zë: Ky është biri im,
i zgjelluri. Atë dëgjoni. Ndërsa ky zë po jehonte, Jezusi mbeti vetëm. Nxënësit heshtuan dhe der ato ditë si treguan askujt çka kishin parë. Jezusi sqaron një djalosh të djallosur. Të nesërmën kur ata zbritën nga mali, i doli përpara turma e madhe e popullit, kur që po prit mos njeri prej popullit bërtite. Mësues, po të lutem, ma shiko, djalin tim është i vetmi që kam. E kap shpirti i keq e menjëherë vërtet. E tund e andej e këndej dhe e bën të shkumis dhe mezi largohet prej tij pasi e dërmon krejtësisht. I luta edhe nxënësit e tu që ata të bojnë, por nuk i adolën. Jezusi përgjigji: O brezni e pa felle e prishur, deri kur do të jeni jem me ju, dhe deri kur do t'ju duroj. Sille këtu djalin tënd. E ndërsa djaloshi po afrohej, e kapi djalli e holli e për tokë dhe e përplaste. Jezusi iu kërcënua shpirtin të dytë, pastaj e sharoi djaloshin dhe ai dorëzoi të gjithë mbetën të mrekulluar prej mallërisë së hyjit. Jezusi rishtas paralajmëron vdekjen e vet. Ndërsa të gjithë po mrekulloheshin për gjithçka bënte, Jezusi u tha nxënësve të vet: Ta droni mirë në zemër këto fjalë, po ju them, Biri i njeriut do të bjerë në duart e njerëzve. Por ata nuk e morën vesh këto fjalë. Kjo për ta mbetej fshehësi e nuk e kuptonin. Madje kishin frikë ta pyesin për këtë fjalë: Kush është më i malli? Deri ta lindi kjo çështje, cili prej tyre do të ishte më i madh. Jezusi, duke ditur çmendimet e vlonin në zemër, e mori një fëmijë e afroi pranë vetes dhe u tha: Kush e pranon këtë fëmijë në emrin tim, me pranon mua, e kush me pranon mua, pranon atë që më dërgoi mua. Për një mend, kush është ndër ju më i vogël, ai është vërtet i malli. Kush nuk është kundër jush, është me ju. Atëherë Gjoni mori fjalën dhe tha: Mësues, e pam një njeri që dëbonte djaj në emrin tënd. Ne i ndaluam sepse nuk vjen pas tejet me ne. Jezusi i përgjigji: Mos ja ndalni, sepse kush nuk është kundër jush është me ju. Në fshat i Samarisë nuk e pranon Jezusin. Kur erdhi koha që Jezusi të jetë ngritur nga kjo botë, mori vendin të palëkundshëm të shkojë në Jeruzalem. Përpara i dërgoi lajmëtarët e vet. Këta shkuan dhe hynë në një fshat samaritanësh për të përgatitur urdhrin e tij, por ata se shën të pranojnë aty sepse ishte nisur për Jeruzalem. Kur e pan këtë gjë nxënësit, Jakobi e Gjoni thanë: Zotëri, a do të urdhërojmë që zjarri të zbresë nga qielli e të zhbijë? Jezusi u kthye ka ata dhe i qortoi dhe u nis për një fshat tjetër. Nxënësit e vërtet të Jezusit. Ndërsa po binin rrugës, një njeri i tha:
Unë duhet të vi pas të jetë, ka do që të shkosh, Jezus ju përgjesh. Lejt pratikan strofujt e vetë, edhe shpendet e qilit qerlet, kurse biri i njeriut nuk ka mu të mbështes kokën. Një tjetëri i tha, ja pas me jetë, por a i përgjesh, Zotëri, me lejo të shkoj një herë e ta vorros tim atë. Lari i përgjegji Jezusi që të vdekurit, ta vorrosin të vdekurin e vetë e ti shko e prediko mbretërinë e hyjt. Atëherë i tha një tjetër, unë do të vi me ty, Zotëri, por me jep leje me një herë të shkoj e ta përshëndetem me antarët e familjes time. Kushdo i përgjigjet Jezusi që vë dorën në përmend dhe sillet e shikon mbrapa, nuk është i përshtatshëm për mbretërinë e hyjt.